Mund t'jam? Ha? Mund t'jam? Jo, e kisha vërë ataj që jeshtë i buda ajshë, mund t'jesh. Do në thurë që a kem, jo. Ma thuj sa e kam fiksim. E kam fiksim, tari. Ha, ma thuj. Ma thuj. Ma thuj. Ma thuj. Shko, nuk duhet një këj fare, dhe. Po, dhe, dhe. Nuk duhet një këj. Po, unë, dua unë të ndikosh, ha, ma thuj. Po, ma thuj, dhe. A fjallia ti mos pëqem. Qa fjallia? Në te ke engla dhe gazi këtë të gjithë pa tjë. Qa fjallia thash? Mos kam nikuar asë njën të këzidet e tua? Po. E shëndrimit e tua? Po. Po, gaz. E vërtet? Qa thashun, qa thashun? Në dhe, ju të gjithë, ti, Romani, Filani, Stegu, së mua të juni. Po se kisha aty, po në kisha vinjë, doja me fol me gazin e shumë. Po pra po. Të mbrosh atë me emrin tim? Jo, nuk po mbroj atë me emrin tatë, se ka mos e mera që thellë. Si shte e shumë. A në nësit dhe tjera? Jo, sa jo, tha që situatë ishte, tha që situatë amrena dhe ishin kush ishim. Këta sulmon gjithë juni. Sulmimi, jo sulmimi, po diskutim për mirë, po më mërë qa. Të lirës më nga. E ke seriosisht? A shua? Nuk kam diskutuar kur, ever. Sun s'po nuk e kisha ndërmen me përdorin në tatë gjithësi, a? Po në gjova, po vëtë fjeset e s'pak të e kohën. Po se se kisha seriosisht? Në që t'i kap një nga njët, që ose Edi se ka bëtë seriosisht, a t'i kapën këtë tjetë? Jo, mos i kap, pëse t'i kapësh, pëse? Qa të thamë? I situata mua, mu më shuk, mu duka shumë. Që në atë moment ju sullëm, po. Ju sullëm, i edhe ti në brënda? Po, se dhe unë e kapa të pjesa që tha gabimisht. Super mirë, rehat. E kapa edhe unë atë, po. Pse? Së më s'ka bëhe zgja, je ti që po e merë ndryshe komplet situatë, unë nuk do përdoja kur e mërën tatë. Po përdoja? Nuk do e poja shu si e shef ti. Unë kul nerva, shumë aty me ty dhe me thanë që ju lojnë e pak bap, lërgoj më. E pa që lë, me thanë që lërgoj, si ishe mërë a meja. Po pra, dhe ti e shikon një situatë, po nuk kul nerva. Ti ishe, nuk ishe aty në mes aty, në ishe largë. Po pra, jo isha fix gjithë në ty. E përdojrë e mërën tim, për mbrojt atë edhe... Jo, nuk e përdojrë, nuk po e mbroja unë atë, do shë a me nëzirë gazi, nuk po e mbroja unë atë fare. Sërmojt jo? Si mbrojt gazi, kur jo sërmojt? Jo, se gazi tha, fillu e mua betin atë tha. Mua atom janë sullë gjithë. Në një tash, mos mu duka, shu dhe julit ju sullëm. Edhe pasaj mu fute i glamurë, që mrashu, që s'fol, nuk më foli mirë fare. Tash, mua shu edhe po fit që për situatën atje dhe atje. Po, faktikisht... Ok, s'ka zhjo. S'ka zhjo? Ja, në tonë për nebëtëm. S'ka zhjo. Do të mërzit, jam. E ke marrë kesh. Ndoshta. Si jam unë ashoj. Ndoshta. Ndoshta e unë gëtëm. Unë ndyri fare. Fare, të këtë fare. Po, bon nga bim. Bon nga bim? Po, me ke marrë kejsh. Asë unë nuk dërhyt e ty. Kur kam dërhyt unë të ty? Kur ka që në vojë? Ne? Kur ka që në vojë? Kam dërhyt unë të ty? Jo. Po pra kur? Po pra se nuk ndodhë. Me ma dhe ty që unë të ndryt e ty dhe ty të ma. Nuk ndodhë? Po. Qa po bon të ari? Po, por unë nuk e përdojrë emri të? Për të mbroj një tjetër. Nuk për mbroja, unë thjesht ashtë... Kur ti kemë për shumë është si të vetët e rozo, po thëmë dhe hejt ju sullë rozës, ju sullë filani, viste është një taj gjithë fiksë. Po, përdoj, për nëse ishtë, po mirë pra. Po, është fiksë. Po, unë zdo kisha probleme, po të kisha boti. Oke. Se do të njofë.
Po? Që jo? Serio? Ti ti jesh në kur në nërvash? E po në bëja të gjithë? Po nuk kam për... Nuk e kam bon atë kuptim si e ke marrë ti. Që kuptim e verit? Së është e i kuptimi, kaj. Ma thua e tjetër e po të ti e nëzjerë si punu në përdora ty jo, me nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Po më thua e tjetër, se dhe të tjetë drejtë. Ti është desha me... Me qa? Po ju përgjisha gazit që bona dhe të sulmuarit. Mm-hmm. Edhe faktikisht diskutimi ishte mes gjithve dhe Julit. Kaq. Çka ka këtu me përdor ty? Dhe për të sulmuar gazin? Jo, nuk po e sulmore, nuk po e sulmoja gazin. Unë doja me ditë çfarë do thonte, se po bën viktimën. I thash faktikisht aty mrena situata ishte ndryshe, ne ju sulëm të gjithë. Mos e sulë asnjë. Okej. Të mund të kesh është. Mirë, më fal. Më fal. Mendoj si të duash, unë nuk kisha atë kuptimet për dorë ty, ose absolutisht, do të thënë, nëse ti e mendon kështu, okay. Nuk e kam, po. Vazhdo. Po patjetër, po patjetër që okay është. Nuk kam asnjë problem, unë e tha shtimin, ta shpjegova, kështu që unë jam prekur me vetën time. Kështu që nëse ti e merr keq unë përdora, nuk e kisha në atë. Shikon, pas gjithë të situatës, pas gjithë të tyre ofendimeve aty, bet një veprim këtu, bet dy veprim atje. E kuptoj. E nuk bet asim veprim e mua. Po mjë vërë. Që adi që këtu. Po janë fut kofi tani? Ja, se fut kofi, mos... po thema dhe që përshor. Po nuk është ashtu. Po të ashtu unë vej kam... Qa je tuk e thanë të ashtu? A man, qa je tuk thanë? Qa je tuk thanë? Qa je tuk thanë? Qa je tuk thanë? Që unë vej i para qa? Ju më thjesht atë që gjova, atë që po ashtu e për një tjetë. Po jo, pra jo, nuk është, nuk e ke kuptu gabim situatë. Nuk është ta kuptu ndryshme. Po është nuk është ashtu. Si është? Del si kur unë të ashi, pa mbroja, dhe të përdor të ty. Po, si është në edhe po, edhe po... Si është në edhe... Po nuk është ashu. Po, duat ndryshe nuk, po, ndryshe nuk... Së është ashtu e marrësh, po, si është? Ska ndikuar kur, ever, ever, s'ka në thonë seri ti me atërë, fare. Por pas asaj situatës si ti thua, më e para punës u sfutën fare mes. Edhe e di pse vetëm në mënyrë se shumë, ti ta themi diçka, unë nuk kam më intereson fare, as nuk e kam pa fare lidhje, nuk e di hiç, edhe të thash unë bona vetëm pyetje. Kështu që no, kjo është. Pyetja isha unë brenda. Pyetje bona, bona vetëm pyetje, më jo, prit.